Në këtë dyqan modest, gjithçka që shihni janë dëshmi të mira, orëve punë të Vjollca Axhiu dhe familjarëve të ngushtë të saj. Prej 35 vitesh, 50 vjeçarja merret me realizimin e qilimave dhe sigjadeve në Tezgja, por edhe me punimin e kostumeve me motive popullore. Pazari vjetër i Krujës është rruga që të dërgon të tradita, të cilën ajo përshkon prej vitesh që nga koha kur u mbyll ndërmarrja ku kontriboi rreth 15 vite. Ne jemi si familje që merrna vetëm me artizanatin, duke fillu nga mamaja ime që e ka pas trashëgimi, edhe pastaj ne e kalon edhe gocëve. Ne jemi 4 motra, të 4 punojmë me këtë, merrna dhe me kostume popullore. Tezgjau, sfurku dhe materialet e tjera të punës e shoqërojnë Vjollcën gjatë orëve rutinë. Ndonë se 50 vjeçarja ja ka mësuar të bijës procesin e punës e qilimave dhe si gjadeve në Tezgja, shqetsuese për të mbetet ruajtja dhe për cilja e traditës të brezat e rinjë. Unë ja kam lanë fëmijës tim ose motrat ose e këtu, po që ta ushtroj nuk e ushtroj. Dhe i meren me shkollë dhe me meren. Po si zanat është po shduket gjithni. Se besoj që arrit kush mo që ta punoj këte. Dhe jenë gjëra që Nuk i punojnë më, të lejët e sotshme nuk i punojnë. Vjollca tregon se puna e bërë në një ditë vlerësohet me rreth 500 lekë të reja. Kjo rrugicë që mba në duar kërkon 7 ditë për të punuar nga 8 orë dhe kushton 6.000 lekë të reja. Pandemia COVID-19 i ka goditur fort shitjet e punimeve artizanale, të cilat vlerësohen më shumë në treg prej turistëve të huaj, që duke se gjatë kësaj periudhe i kanë munguar rrugëve me kaldrëm të pazarit të vjetër të Krujës.